Me shtemi, me qëllim të zhvillimit, avancimit, publikimit dhe promovimit të krijimtarisë muzikore në vend, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit çdo vit ndan çmime në fushën e muzikës, çmim ky i cili mban emrin Niket Dardani. Edhe këtë vit do të ketë çmim të tillë. Tashmë është hapur konkursi dhe për të folur për këtë konkurs dhe pritjet që mund të kemi nga këto shpërblime të shumta që pritet të jepen në këtë edicion të këtij viti, un kam nderin dhe kënaqësinë që së bashku me mua në studio është zoti Samir Piraj, i cili është ushtruesi drejtori të Departamentit të Kulturës në Ministrinë e Kulturës. Faleminderit shumë që jeni me ne sot. Faleminderit ju për ftesën. Zotri Samir, është hap konkursi. Do doja të flasim pak për kriteret të cilat do të mund t'i plotësojnë kandidatët që propozohen për çmimet Niket Dardani. Është e vërtetë se tashmë është një çmim tradicional krahas çmimeve të cilat jepen edhe për teatr, për vepra teatrore, pastaj për kinematografi, për vlerat të cilat realizohen në fushën si vjet për herë të parë dhe në fushën e artit figurativ dhe natyrisht për muzikë, tashmë është një konkurs tradicional, siç është edhe konkursi për letërsi a zemshkrelje kështu me radhë. Dhe natyrisht që është koha që të bëhet një rekapitulim i veprave krijuese, të formave të ndryshme të muzikës, të kompozitorëve të Kosovës, të cilët konkurrojnë me veprat e tyre brenda vitit të realizuara brenda vitit 2015. Kurse sa i përket çmimit Niket Dardani, ky çmim jepet për të gjithë ata krijues, të cilët tashmë kanë kryer në një farë mënyre, edhe pse nuk mund të themi, por që kanë kryer tër atë bagazhin e vlerave dhe muzën krijuese, por megjithatë konsiderojmë që kanë dhënë atë vlerat definitive për artin dhe vlerat në fushën e krijimtarisë muzikore dhe këta krijues nominohen nga institucionet relevante të kulturës, si që është Akademia e Shkencave të Arteve të Kosovës, Akademia Muzikës, pastaj institucionet tjera si që është Baleti i Kosovës dhe institucionet e organizatave të ndryshme jo qeveritare të cilët kanë çka të ofrojnë dhe i nominojnë, domethënë krijuesit për të marrë këtë çmimin Niket Dardani. Do të jenë disa çmime në fushën e muzikës që do të jepen këtë vit, çmimi vjetor për muzikë, për vepër vokale, vepër orkestrale, simfonike, janë disa çmime në fushën e muzikës. Janë vepra, thash, përveç çmimit për vepër jetësore, janë edhe çmimet për kategoritë të ndryshme të fushës së muzikës, siç janë veprat e fushës së të krijimtarisë të aspektit simfonik, pastaj formave vokale instrumentale, siç është opera, kantata, pastaj për veprat koncertale, siç janë koncerti për piano, koncertet për instrumente ndryshme dhe veprat e formave më të vogla të veprave kamertale dhe ato të tjera të aspektit pianistik e kështu me radhë. Domethënë janë nisër kategorisht të cilat konkurrojnë natyrisht kompozitorët me veprat e tyre dhe i nënshtrohen një vlerësimi nga juria e përbërë për i tre antarëve, emrat të cilat ka një kredibilitet në jetën artistike apo fushën e krijimtarisë në këtë në Kosovë. E thamë që ky çmim është tradicional dhe definitivisht është njëri prej çmimeve më prestigjioze që ndahet në Kosovë në fushën e muzikës. Mund të dim se kush është kandidat potencial për çmimin Niket Dardani këtë vit apo gjithçka do të thuhet në ditën kur edhe do të ndahen çmimet? Sigurisht që meq është, domethënë dita e parë që është shpall konkursi, ne presim nominimet nga institucionet relevante, siç e kemi thënë. Dhe në këtë kategori janë, do të sigurisht që do nda vinë emra për njerëz të cilët tashmë kanë një, thamë, një kredibilitet në vlerë, një po, artistik. Dhe deri me tash të kemi pas emrat të cilët janë nominuar dhe kanë përfitu nga ky konkurs, apo ma mirë me thonë nga nominimet e kësaj pushe. Kemi pas, do më thonë, të kësaj natyre edhe njerëz post-mortem, që kanë qenë për shumë Esatir Zvanoli, pastaj ka qenë Regjo Mulliqi,
Në këtë kategori kemi pas edhe të nëminur dhe fitus, pasaj profesor Angel Berishën, vitin e kalume profesoreshën Senihas Pahiu dhe Sevime Gjinali, dhe profesorin Fari Beqiri para disa vite, dhe do më thënë, janë një kategori e njerëzve të cilet janë emra në fushën e muzikës dhe gjithmonë, do më thënë, i kanë dhënë jetës artistike dhe krimtarisë muzikore në përgjithësi në Kosovë. E qartë. Zotri Sami, përveç mirënjohjeve që janë shumë të rëndësishme në kuadër të këtij çmimi, jepet edhe një vlerë monetare? Po, është e vërtetë, edhe si vjet, domethënë për veprat e kategorisë të operës, të baletit dhe formave vokale instrumentale, siç është kantata, çmimi është diku në 7000 euro. Kurse për veprë ljesore, çmimi është standard, si që i petë edhe për kategorit e fushave të tjera, për shambull në fushën, për fushën e teatrit, për fushën e kinematografis, për fushën e letërsis, aty është vlera 5.000 euro, dhe në kategorit tjera, të më dhënë varsisht nga, është dhe 4.000, 3.500, dhe 2.500 dhe 1.500 për format matë voglat të krimtaris muzikore. Është një, si që thate dhe ju në fillim, është një impuls për krijimtarinë muzikore dhe mund t'ju them se ky konkurs vërtet ka rezultu jashtëzakonisht i suksesshëm për faktin se deri më tash janë krijuar mbi 20 vepra të formave të ndryshme, duke filluar nga veprat vokale instrumentale siç është kantata, e deri te veprat më të vogla, domethënë të kategorisë më të vogël, por ka rezultuar jashtëzakonisht të suksesshme sepse janë element i cili do të stimulon edhe krijimtarinë tonë, edhe logjikën e kësaj natyre, domethënë të njerëzve të cilët merren me këtë zanat, dhe në fund është impuls edhe për jetën kulturore, sepse Orkestra Simfonike e Filharmonisë Kosovës natyrisht ka benefitet nga këto, sepse realizon vepra të kësaj natyre që kanë qenë jashtëzakonisht të pakta, themi, para luftës, apo edhe para këtij konkursi, themi, kushtimisht të pakta, sepse mendoj që krijimtaria muzikore dhe njerëzit që merren me këtë punë kanë nevojë për impulsin, kanë nevojë për nxitje, edhe për nxitje, edhe në aspektin monetar, domethënë që ti shpaguhet në një masë, sepse për ta krijuar një vepër të kësaj natyre, për shembull, janë veprat artistike si kur kanë jashtëzakonisht vështirës edhe kërkon edhe muzë krijuese, edhe dije, edhe profesionalizëm, edhe mbi të gjitha ne kemi pasë një handicap në këtë drejtim dhe kjo fush e krimtarisë gjithmonë ka mbetë e marginalizuar dhe anatemuar në aspektin financiar, sepse pak a shumë nuk ka arrit të jetë e programuar dhe e plasuar, siç për shembull është muzika e traditës folklorike apo e formave të tjera, zhanreve të tjera, e të cilat në një farë mënyre janë shumë të pranishme në radio, në televizion, krahasim me veprat simfonike dhe të kësaj fushë. Vepra vërtet artistike, që kanë në veti të tamam shpirt artist. Ne, përveç dy veprave të operës, për shkak të kompozuara vite më parë nga Rau Dhomi, ende nuk kemi një vepër të re, e cila është e kompozuar, sepse për ta kompozuar për shkak një operë, unë di që edhe nuk i kemi edhe kushtet për të realizuar dhe inskenuar në ambiente ku vërtet kërkohet, por megjithatë është jashtëzakonisht vështirë dhe kërkohet mund, profesionalizëm dhe durim për ta krijuar. Prandaj është në një farë mënyrë është edhe çmim me pak më i madh në vlerë për 7000 euro në krahasim me veprat simfonike apo koncertale të formave të pakos më lehtë punueshme. Dhe janë edhe të realizueshme sepse janë mekanizmat për të skenuar, duke filluar nga Orkestra Simfonike, Radio Televizionit, Kori e Filharmonisë Kosovës, Kori Filharmonisë dhe Akademia e Muzikës e kështu me radhë. Mirë, përmendëm veprat, vështirësit, arsyet pse ndahet gjithë këtë çmim. Më intereson të di të kriteret që duhet të plotësojnë artistët për të arritur të jenë pjesë e këtij konkursi. Kriteret janë të parashtruara dhe me rregulloren. Rregulloria i ka dhe mund si cili person i cili do të konkuroj mund të shkoqit në webfaqen e Ministrisë Kulturës, por mbi të gjitha janë ato format të cilat janë decidive aty dhe
natyrisht që duhet veprat e reja të jenë, dhe përdojnë veprat të papublikuara dhe në një farë mënyre sepse është konkurs vjetor. Dhe thot, konkurs të cilat e prezentojnë krimtarin e kompozitorve brenda një periudhe një vjeqare. Kjo nuk do të thot se ata e kanë filluar, dhe më thonë, veprën brenda një periudhe. Mund të kene edhe të programuar edhe ma hershme, por që nuk guxon të jetë e publikuar deri në këtë periudhë. E qartë. Më intereson të di pak edhe një gjë. Nga jo që lexova në hapjet konkursi që keni bërë, ka kategori në cilat edhe nëse ka numër të madh të konkurencëve, por që nuk plotësojnë kriteret edhe nivelin e dur, ka mundësi që të mos shpallen fare fitues. Natyrisht që në bazë të rregullores dhe juria vlerësuese e ka për detyrë që të jetë koncize mbi parimet të cilat janë të shkruara dhe janë të aprovuar në rregulloren për çmimin dhe për ndarjen e këtij çmimi. Natyrisht unë mund t'ju them edhe diçka se deri më tash të kemi pasur në rastin që të kemi, domethënë, edhe të bëjmë një proklamant këtë drejtim që mos hezitojnë të gjithë ata krijues të cilët kanë veprat e veta dhe mund të konkurrojnë, sepse ju thash edhe një herë që vërtet kemi pasur një rezultat të jashtëzakonisht të mirë në këtë fushë, duke filluar domethënë me krijimin e veprave që tashmë për shembull kemi krijues që me disa vite kanë marrë çmime duke filluar nga profesor Afet Rudi, profesor Medim Mendigji, Kreshnik Aliqka, i pastaj kemi edhe profesorin tjetër i cili po ashtu është pjesë e kësaj natyre, si shtë është Drinor Zymberi, pastaj Dafina Zeqiri dhe shumë të tjerë të cilët kanë arritur të jenë jashtëzakonisht produktiv me veprat e tyre dhe konsideroj që edhe si vjetë këta dhe të tjere do të jenë pjesë e konkursit i cili pastaj do të nështrohet valorizimit e vlerave nga juria profesionale. Po e përmendim gjithsa her jurin profesionale, por që deri më tani nuk i përmendim emrat e juris. Jo, ajo është çështje që pas ardhjes konkurusve, ne nuk guxojmë që të bëjmë jurin, për shkak se mund të arrijmë në konflikt interesit në ndonjë nga 10 antar i cili ka konkuruar, pasaj ne nuk mund që ta vendojmë edhe një ri, dhe më thënë, pa arritën veprat. Kjo është edhe arsye që ju bëra këtë pytje që njerëzit të kuptojnë, pse ju nuk po bëni publik emrat? Absolutisht, sepse ne nuk e dim edhe kush do tjetë një ri pa ardhjen e veprava, sepse ne me gjithat kemi një kategorit e njerëzve të natyres apologjikës superiore, të themi të njerëzve të cilet janë eminent në këtë fush dhe nuk mund të vendosim emrat para prakish sepse ata mund edhe të konkurojnë apo mund edhe të nominohen për qmimin e këtë ardhani, kështu që arrinë deri të një konflikt. Të mbyllët njerë konkursi, për më pas të arrinë deri të një konflikt interesit i sile pasaj e destabilizon procesin. Nëse du të bënim një krasim me interesimin e viteve para prake, prisni që edhe këtë vit interesimi artistëve të jetë në të njëjtin nivel, pse jo edhe më i madhë? Të them të drejten pritjet janë, sepse me gjithat është një logjike joshjes nga aspekti financiare, dhe pse jo në një aspekt qëfar e meritojnë të vepra, po me gjithat, qmimet brej 4.000, 3.000, 5.000, 7.000, kështu me ratë, 7.000 euro, dhe më thanë, janë një farmyre pak sa impuls për ta lecuar, dhe më thanë, edhe punën e tyre, apo imaginatin e tyre krijuese, sepse tashmë jetojmë në një fazë kur krijuesit janë të mbarur nga edhe elementi para, sepse jemi në një fazë ku ju e shikoni domethënë çmimet të ndryshme janë jashtëzakonisht problematike edhe për jetesë kështu me radhë. Në një farë mënyre për t'ju ofruar një lloj satisfakcioni për punën e tyre. Dhe sa kohë do të qëndrojë konkursi jo apur për gjithë ata që kanë dëshirë të jenë pjesë e ti? Konkursi zakonisht në bazë të procedurave të rregullores është një muaj, pas një muaj e pasaj bëhet edhe valorizimi gjithë asaj që kanë konkurru dhe në fund konsideroj që juria pas një periudhe të saktuar do të del edhe do të i me problem publikimin e rezultateve.
Sot Risa Mirun, po besoj që i tham që të gjitha sa i përket këti konkursi, kështu që po të falenderoj shumë për kohën që ke ndarë sot për ne. Falenderit për juve, kem respekt, kënaqësi. Të lutem, ishtë gjithmonë kënaqësia jona që të flasim për gjëra kaq të rëndësishme për kulturën tonë. Falenderit shumë. Falenderit.